kolegëve tuaj të ule. Ju lutem, po nuk është garë kjo tani kush e poston foltore. Po, të lutem, do më vendosësht edhe mua në kushtet e drejtimit të kësaj seance rregullisht kolegët të ulen, zonja Metaliaj, zonja Bardeli, ju lutem uluni. Të paktën nuk është nevoja që edhe zonja deputete të bëjnë këtë lloj shfaqje. Besoj që është e tepërt, sepse këtu po jepet fjala çdo kolegu. Ju lutem, kjo që po bëni ju në fakt provon të kundërtë. Provon të kundërtë. Ju lutem, zini vend, nuk lejohet të poshtosh foltore. Ju lutem. Zoti Ali Beaj, fjala është për ju. Jo, ua thash zoti Bylykbashkë si mund. Zonja Felej, ti nuk mund bësh predikime këtu, si kur po fyesh apo po ruan imazhin e parlamentit, sepse fillove që në momentin e parë duke gënjyer. Për të sqaruar publikun dhe besoj...